Në orën mesnat, kur akrepat sapo kishin prekur dhe natën e mbyste një qetësi e ftohtë, një vajzë e vogël solli në shtëpi 2 këlysh që ngrinin nga i ftohti. Askush nuk e dinte ende se, vetëm pak orë më vonë, në agim, e gjithë shtëpia e tyre do të rrethohej nga policia. Në periferi të qytetit të ashpër e të mjegull të Skyfordit, mes një fushe të zbrazët dhe një pylli që fishkëllente nën erën e fortë, qëndronte një shtëpi e vogël prej druri. Ajo shtëpi, zakonisht e ngrohtë e qetë, atë natë dukej sikur po luftonte për të mbijetuar nën sulmin e acartë të dimrit. Era e egër përplasej në dritare aq fuqishëm, saqë dukej sikur xhami do të çahej me goditjen tjetër. Bora binte pa pushim, e dendur, e rënd, duke u ngritur në verandë si një mur i bardhë, i papërshkueshëm. Pikërisht në mes të kësaj stuje dëgjuar Nika, vajza e vogël me sy të mëdhenj blu e me flokë të gjatë të çrregull, një tingull që do t'i gdhendej përgjithmonë në kujtesë. Ishin 2 cicërima aq të zbehta, aq të dobëta, sa era pothuajse i fshinte plotësisht. Ajo ngriti kokën, ngriu në vend për një moment, sikur zemra i kishte ndalur. Tingulli u dëgjua sërish, një rënkim i lehtë, një thirrje e ngjirur për ndihmë. Me sipërfaqen e dritares që dridhej, ajo u afrua ngadalë, pastaj vrapoi drejt derës kryesore. Me duar që i dridheshin nga emocionet dhe frika, hapi derën vetëm pak, sa për të parë jashtë. Aty, mbi shkallët e mbuluara nga bora, të mbledhur tokë si 2 fije bari të pafuqishëm në mes të një përbindëshi prej stuhje, qëndronin 2 këlysh husky. Trupat e tyre të vegjël dridheshin pa pushim, dukej sikur çdo goditje e erës u ashtonte dridhjen. Gëzofi u kishte ngrirë në copa akulli, putrat e tyre ishin ngurtësuar nga të ftohtit dhe lëvizjet e tyre mezi dalloheshin, sikur jeta po ju shuaj pak e nga pak. Nika lëshoi një pëshertim të thellë dhe tentoi të thërriste, "Mami, babi", por zëri i saj u gëlltit menjëherë nga stuhja që u lërinte mbi çati. Pa humbur as edhe një sekond, ajo hapi derën më shumë, u hodh jashtë dhe i kapi këlyshët me të dyja duart, duke i shtrënguar fort në kraharorin e saj të vogël. Era ia përplasi flokët në fytyrë, por ajo nuk u ndal. Me një lëvizje të shpejtë, u fut brenda dhe e përplasi derën me këmbë. Brenda shtëpisë, nxehtësia e zbehtë e sobës së drurit ishte një bekim. Këlyshët ishin të lagur, të ngrirë, të trembur deri në palc. Nika nxitoi, mori disa batanie të trasha, i mbështolli të dy me kujdes dhe u ul pranë tyre në dysheme, sikur donte t'i bëhej murmbrojtës kundër botës së jashtme. Filloi të ufrinte fytyrave të tyre me ajër të ngrohtë, ashtu siç e kishte parë nënën e saj ta bënte me motrën e vogël gjatë netëve të ftohta të dimrit. "Sërër, është në rregull, jeni të sigurt tani", ju premtoi, pëshpëriti ajo me zë që i dridhej. Sytë e saj u mbushën me lot, jo nga frika, por nga dhimbja që ndjente për krijesat e vogla. Këlyshët u përgjigjen me një rënkim të butë, sikur ta kishin kuptuar se kishin gjetur streh. Ajo nuk e dinte, ende, se ky akt i pafajshëm dhe i pastër mirësie do të sillte pasoja të papritura. Nuk e dinte se mëngjesi do ta gjente shtëpinë e tyre të rrethuar nga makina policie me drita blu që pulsonin mbi dëbor. Gjatë gjithë natës, Nika qëndroi zgjuar. Nuk ju nda këlyshëve as për një moment. U dha me lugës qumësht të ngrohtë, duke i ushqyer ngadalë me durim. Pasi gjeti tharsen e flokëve të mamit, u athau gëzofin me kujdes, duke e mbajtur gjithmonë larg nga lëkura që mos t'i digjte. U tregonte historitë e saj të preferuara për malësi të bardha, për kafshë që fluturonin në ëndra, për princesha që shpëtonin krijesa të pambrojtura. Ajo e dinte që gjumi në të ftohtë mund të ishte i rrezikshëm për ta. Çdo herë që ndonjëri nga ta mbyllte syt, ajo e prekte butë me gisht ose i fërkonte kokën derisa të zgjohej. Rreth orës 4 të mëngjesit, një nga këlyshët e preku faqen e Nikës me hundën e vet të vogël, të lagur. Tjetri u ngjit ngadalë mbi kofshën e saj dhe u përkul sikur donte të gërmonte në batanie. Në atë moment, zemra e Nikës u zbut krejtësisht. Ajo e kuptoi se 2 krijesat e vogla, edhe pse të raskapitura nga acari, po fillonin të besonin tek ajo. Por ndërsa drita e parë e agimit filloi të shfaqej në horizont duke ndriçuar mjegullën e rënd të Skyfordit, një tjetër tingull nisi të mbushte ajrin, një zhurmë e thellë motorësh, hapa të rënd në dëbor, dhe një seri trokitjesh të forta në derën kryesore. Nika ngriti kokën e habitur. Nëna dhe babai i saj, të zgjuar nga zhurma, nxituan drejt dritares. Ajo që pan jashtë i bëri të ngrinin vendit, disa makina policie, dritat e ndezura, silueta oficerësh që lëviznin me shpejtësi rreth shtëpisë. Bora pasqyronte dritat blu, duke e bërë skenën të dukej si nga një ëndër e keqe.
Dhe kështu, pa e kuptuar ende pse, vajza e vogël që shpëtoi 2 këlyshë të ngrirë, u gjend në qendër të një historie që sapo kishte filluar, një histori që do të ndryshonte gjithçka për të, për familjen e saj dhe për 2 krijesat që ajo kishte shpëtuar pa hezituar. Këlyshët, të përkëdhelur në prerin e Nikës, nuk dridheshin më. Trupat e tyre të vegjël, që më parë lëkundeshin nga të ftohtit dhe tronditja, tani qëndronin të qetë, sikur ngrohtësia e saj i kishte shkrirë të gjitha frikërat. Ata e shikonin vajzën me sy të mëdhenj dhe plot besim, sikur ajo të ishte njeriu i vetëm në botë që mund t'i mbronte. Drita e parë e agimit zgjatej në horizont, bora po binte më ngadalë dhe era e furishme e natës po zbuthej. Por qetësia ishte mashtrim, sepse, sapo stuhia u qetësua, telashi mbërriti në një formë krejt tjetër. Flakërima blu dhe të kuqe depërtuan përmes perdeve, duke ndriçuar gjithë dhomën me reflekse të çuditshme. Nika fërkoi syt, ende gjysmë e përgjumur, dhe u ngrit pak për të parë nga dritarja. Pamja që pa e ngriu vendit, 3 makina policie ishin parkuar para shtëpisë së tyre, me dritat ndezur. Zëra të fortë jehonin në oborrin e mbuluar nga bora, të gjithë të qëndrojnë brenda. Mos hapni derën. Zemra e vajzës u fundos sikur dikush e kishte kapur me dorë. Ajo instinktivisht mori këlyshët dhe i futi pas vetes, duke u zvarritur drejt strehes që kishte ndërtuar me batanie, fortesa e saj e vogël, ngritur një ditë më parë gjatë lojrave. Edhe pse ishte fëmijë, brenda saj u ndez ai instinkti i fortë i mbrojtjes, ajo u soll sikur po ruante thesaret më të çmuar të botës. Ndërkohë, prindërit e saj hynë me ngut në dhomën e ndenjes, të tronditur e të hutuar, duke u përpjekur të kuptonin çfarë po ndodhte. Babai me flok të shpupuritur nga gjumi, nëna me mantelin e saj të hollë, të dy me fytyra të zbehta e të shqetësuara. Zhurma e hapave të policëve jashtë, së bashku me ulërimin e radios së tyre, i bënte të gjithë të dridheshin. Para se Nika të arrinte të thoshte qoftë edhe një fjalë, një trokitje e fuqishme përplasi derën. Hapeni. Policia. Është urgjente. Zëri ishte i prerë, autoritar, pa vend për dyshim. Babai i Nikës mori frym thellë, ju afrua derës dhe e hapi me kujdes. Brenda hyn disa oficer, borë mbi çizmet, frymmarrje të rënduar nga të ftohtit. Njëri mbante një fotografi në dorë, goditur pak nga era dhe bora, sikur e kishin nxjerrë me ngut nga mjeti i tyre. Një tjetër nisi të shikonte përreth dhomës me vëmendje të madhe, gati paranojake, sikur kërkonte një të arratisur të rrezikshëm e jo një vajzë të vogël që kujdesej për 2 këlysh. Nika u tërhoq edhe më shumë në qoshe, duke e bërë trupin sa më të vogël që të mos e vërenin. Zemra i rrite me aq forcë, sa që mendonte se edhe këlyshët do ta dëgjonin. Frika më e madhe e saj ishte vetëm një, mos ia merrnin këlyshët. Njëri nga oficerët, një burr me fytyrë të mbuluar me mjekër të shkurtër të ngrirë nga bora, hodhi një vështrim rreth e rrotull, pastaj u ndal. Ai mori frym thellë dhe, sikur të kishte vendosur të hiqte mënjan autoritetin për një moment, zbuti shprehjen e tij të ashpër. Nika, tha ai me zë të qetë, ti nuk ke bërë asgjë të keqe. Përkundrazi ke vepruar shumë drejt dhe me shumë guxim. Ai u ul në gjunjë, në nivelin e saj, dhe ktheu fotografin nga ana tjetër. Në foto ishin 2 këlyshët husky, të njëjtit që po dridheshin në prerin e vajzës vetëm pak orë më parë. Këta të vegjël janë zhdukur mbrëm, nisi të shpjegonte oficeri. Ka ndodhur një aksident në autostradën veriore, në rrugën drejt Keldind pas Akull. Shoferi po i transportonte nga Strehimorja drejt një qendre të specializuar. Ai marr frym thellë, sikur po rikujtonte skenën. Ai u përpoq t'i shmangej një dreri që doli pa pritur. Furgoni doli nga rruga, u përmbys dhe shoferi mbeti i bllokuar brenda pothuajse gjithë natën. Kur shpëtimtarët arritën atje këlyshët nuk u gjetën askund. Babai i Nikës u trondi. Nëna vuri dorën në gojë. Nika i shtrëngoi fort këlyshët duke dëgjuar çdo fjalë. I kërkuam gjithë natën, vazhdoi oficeri. Na ishte thënë se, nëse nuk i gjenim para agimit, nuk do të mund të mbjetonin dot në ato temperatura. Unë thjesht nuk doja të ngrinin, përshpëriti Nika, mezi e dëgjueshme. Syt i shkëlqenin si kristale që shkrieshin. Dhe falteje, i tha oficeri me ton të butë, ata jetojnë. Këto fjalë ngrohu zemrën e vajzës, por fytyra e oficerit ndryshoi papritur. Ai u bë më i heshtur, më serioz, si dikush që po përgatitej të tregonte një detaj shumë të rëndësishëm. Ka diçka tjetër, shtoi ai. Prindërit e Nikës u kthyen menjëherë në drejtim të tij. Këta këlysh nuk janë të zakonshëm. Ata po çoheshin drejt një programi të posaçëm për trajtimin e qenve terapik.
ishin përzgjedhur posaçërisht për një mision shumë të veçantë, për të ndihmuar fëmijë me trauma, me ankth, me humbje. Ai I hodhi Nikës një vështrim të butë. Dhe tani, fal teje, ata kanë shansin të rriten, të trajnohen dhe të shpëtojnë jetë të tjera, ashtu siç ti shpëtove të tyren. Nika uli kokën mbi këlyshët që tani rrinin të qetë, pa frikë. Ajo I përqafoi, si për të thënë pa fjalë se nuk do t'i haronte kurrë. Të bëheshin ndihmës për fëmijët që kishin përjetuar ngjarje traumatike, për ata që nuk mund të flinin natën nga frika. Fjalët e oficerit mbetën pezull në ajër, të rënda dhe njëkohësisht të buta, si dëbora që bie mbi degë. Nika uli ngadalë syt drejt putrave të vogla që preknin batanien, drejt syve të tyre të vëmendshëm, plot jetë e mirësi. Ajo nuk mund ta besonte se këto krijesa të brishta, që dikur dridheshin nën stuhinë e natës, ishin të destinuara të shëronin zemrat e dikujt tjetër, zemra të thyra, të frikësuara, zemra fëmijësh që mbartnin plagë të padukshme. Nëna e vajzës, me sy të lagur nga emocionet, vendosi dorën mbi shpatullën e Nikës. Ti shpëtove dikujt mbështetjen e së ardhmes, zemër, I tha ajo me një ton të butë që përkëdhelte shpirtin. Këta këlysh do të bëhen dritë për dikë tjetër dhe kjo dritë ekziston fal teje. Oficeri u afrua edhe pak, duke e ulur zërin sikur po ndante një sekret të rëndësishëm. Duhet t'i çojmë te veterineri, t'i kontrollojmë për ngrirje. Është procedurë e domosdoshme, tha ai. Pastaj buzëqeshi lehtë, me një ngrohtësi që nuk ja kishim parë më herët. Por pas kësaj, jam pothuajse I sigurt se do të kërkojmë të shohim përsëri. Vërtet, pyeti Nika me një zë aq të ulët sa dukej si një pëshërtim. Zemra I rrite fort, por këtë herë nga gëzimi. Po, I tha oficeri. Ti u dhe një shans. Qend terapik nuk e harrojnë kur mirësinë. As kur atë që I shpëton. Këlyshët e vështruan sikur ajo të ishte dielli I tyre. Me bishtat që lëviznin ngadalë dhe me hundat e vogla të lagura, dukej sikur e falenderonin me mënyrën e tyre të heshtur. Nika I puthi të dy mbi ballin e ngrohtë, aty ku një orë më parë kishte qenë akulli. Jini të fortë, u tha me një buzëqeshje që I dridhej. Ju presin gjëra të mëdha. Shumë të mëdha. Në javët që pasuan, shtëpia dukej më bosh pata. Batania ku kishin fjetur mbeti një kujtim që ajo nuk e lëshonte nga duart, shpesh flinte duke e shtrënguar fort, si të donte të mbante gjurmët e ngrohtësisë së tyre. Çdo natë lutej për ta, me një përkushtim që as të rriturit nuk do ta kishin. Çdo mëngjes, pa përjashtim, zbriste shkallët me vrap, hapte derën e postës dhe shikonte me shpresë. Asnjë letër. Asnjë lajm. Por ajo nuk dorëzohej. E dinte me një ndjenjë të brendshme që nuk mund ta shpjegonte me fjalë se do të vinte një ditë. Dhe ajo ditë erdhi. Një pasdite me diell të zbehtë dhe me erë të lehtë që ngrite grimcat e borës në ajër, një makinë e njohur u ndal para portës së tyre. Nika e njohu menjëherë, ishte e njëjta makinë që kishte parë në agimin e asaj dite të strange. Dera e makinës u hap dhe prej saj zbriti oficeri, këtë herë pa uniform, me veshje të zakonshme dhe me një buzëqeshje të plotë. Por ajo që I mori frymën Nikës ishin dy këlyshët që kërceu nga sedilja e pasme. Tani ishin më të mëdhenj, më të fortë, gëzofin e kishin të trash e të shndritshëm. Bishtat u lëviznin aq shpejt sa dukej sikur do të fluturonin. Sa pan Nikën, vrapuan me gjithë forcën e trupit të tyre të vegjël drejt saj. Nika, thiri nëna e saj pas saj, por vajza nuk priti. U hodh drejt tyre me krahët hapur. Këlyshët e goditën lehtë me trupat e tyre, e rrëzuan në dëbor dhe e mbuluan me puthje, me nuhatje të buta e me rënkime gëzimi. Nika qeshte dhe qante njëkohësisht, emocione që shpërthenin si ujvara. Oficeri ju afrua duke qeshur. Zonjusha Nika, tha ai me një ton plot krenari, programi I shpëtimit dhe trajnimit dëshiron të kërkojë diçka shumë të veçantë. Nika ngriti kokën, ende duke mbajtur këlyshët që nuk I shiteshin. Ata duan që ti t'i ndihmosh në trajnimin e mëtejshëm, vazhdoi ai. Ata të besojnë ty dhe këlyshët edhe më shumë. Por unë jam vetëm një fëmijë, tha ajo e hutuar. Fjalët I dolën natyrshëm, sepse ajo e besonte këtë me të gjithë zemrën e saj. Oficeri u ul para saj duke e parë drejt në sy. Ti je një fëmijë, pranoi ai. Por je një fëmijë që nuk priti që të rriturit të vendosnin. Je një fëmijë që pa jetën në rrezik dhe veproi. Që nuk u trem nga stuhia, nga nata, nga e panjohura. Një fëmijë që zgjodhi të bëjë të drejtën.
Ai buzëqeshi, por syt I shkëlqenin me një lloj respekti të rrallë, një respekt që përfitohet vetëm nga njerëz që kanë bërë diçka me të vërtetë të jashtëzakonshme. Një person I tillë, tha ai me zë të butë, është hero. Dhe heronjt nuk kanë gjithmonë mantel. Nganjëherë kanë një batanie, 2 këlyshë të dridhur dhe një zemër që nuk njeh frikë. Nika I shtrëngoi këlyshët fort, sikur të dëshironte t'i mbante pranë për gjithmonë. Dhe ndërsa dielli filloi të ndriçonte akullin mbi tokë, ajo e kuptoi se gjërat e mëdha që kishte përmendur, ato që u tha këlyshëve natën kur I përcolli, nuk ishin vetëm për ta. Ato e prisnin edhe atë. Sepse ndonjëherë heronjt më të mëdhenj nisin si fëmijë që dëgjojnë një rënkim të dobët në natë dhe zgjedhin të hapin derën. Të kenë një vend për krah qenve terapik. Këto fjalë tingëlluan në dhomë me një fuqi të veçantë. Nika, që deri pak më parë ishte ndjer e vogël dhe e pasigurt, papritur drejtoi shpatullat. Sytë e saj të mëdhenj, që shpesh ndizeshin nga frika ose turpi, tani shkëlqenin me një ndjenjë të re, besim. Për herë të parë në jetën e saj të shkurtër, ajo ndjeu se mund të ndryshonte diçka në botë. Edhe nëse ishte vetëm bota e 2 këlyshëve që kishte shpëtuar në mesin e një nate të acartë, ajo prap ishte një botë që kishte nevojë për të. 2 huskyt e vegjël u afruan edhe më shumë, duke I shtypur hundët e tyre të buta mbi dorën e saj, si për t'i dhënë mbështetje. Sikur e dinin se ajo sapo kishte bërë një hap të madh në rrugën e saj, jo si fëmijë, por si njeri, që nga ajo ditë, Nika nuk ishte më vajza që I shpëtoi këlyshët. Jo. Ajo u bë pjesë e udhëtimit të tyre. Pjesë e historisë së tyre. Çdo hap që ata do të bënin, çdo ditë trajnim, çdo fëmijë që ata do të ndihmonin do të mbante një grim nga guximi I saj I vogël, por I jashtëzakonshëm. Ajo ishte prova e gjallë se një veprim I vetëm mirësie, I bërë në mes të një stuje të acartë, mund të përhap ngrohtësi në qindra zemra. Ndoshta edhe në mira, nëse historia e tyre do të udhëtonte më larg. Ngrohtësia e një vajze të vogël kishte shpëtuar jo vetëm 2 jetë të vogla, por edhe zemrat e fëmijëve që këlyshët do t'i preknin në të ardhmen. Me kalimin e muajve, Nika mori pjesë në trajnime të veçanta. Ajo mësoi si t'i qetësonte, si t'i motivonte, si t'i ndihmonte të mësonin komandat e para. Qent lidhen fort me njerëzit që I shpëtojnë, dhe këta 2 nuk bënin përjashtim, ata ndiqnin Nikën kudo, me bishtë që lëvizte dhe sy që shkëlqenin nga dashuria. Trajnerët e programit shpesh thoshin se prezenca e vajzës I bëhej magnet këlyshëve, se ata mësonin më shpejt kur ajo ishte aty. Nika ndiej rëndësisht e lumtur. Nuk kishte më stuhira që ta trembnin. Nuk kishte më net kur të ndjente se ishte vetëm. Ajo kishte një mision, një rol, një lajmëri të re që e mbushte me kuptim. E gjithë kjo nisi nga një zë I dobët në një natë të ftohtë, kur ajo, e vogël siç ishte, guxoi të hapte derën. Prindërit e saj e shikonin me krenari të pastër. Edhe oficeri që e kishte takuar për herë të parë atë mëngjes të akullt shpesh vinte t'i shikte, duke sjell lajme të reja, apo edhe thjesht për të parë se sa përparim kishin bërë. Tani nuk ishte më vetëm një oficer. Ishte një mik I familjes, dhe këlyshët, ata u rritën. U bën të fortë, të zgjuar, të dashur. U bën drita për fëmijët që kishin frikë të flinin natën, për ata që dridheshin nga makthet, për ata që kishin humbur diçka të madhe dhe nuk dinin si ta gjenin veten sërish. Shpesh trajnerët thoshin se energjia e tyre e butë dhe e qetë vinte pikërisht nga fillimi I historisë së tyre, nga një natë e acartë kur një vajzë I kishte futur në prehër dhe I kishte mbajtur gjallë. Dhe tani, të dashur shikues, historia përfundon këtu, por në të vërtetë, ajo nuk mbaron kurrë. Sepse mirësia, një herë e lëshuar në botë, vazhdon të udhëtojë si një flak e vogël që ndizet në zemrat e të tjerëve. Çfarë mendoni për këtë histori? A ju preku? A ju kujtoi se sa e rëndësishme është një dorë e shtrirë, një derë e hapur, një zemër që guxon të thotë, po kur të tjerët hezitojnë? Na tregoni mendimet tuaja në komente. Ne I lexojmë me kënaqësi dhe duam të dimë se si ju frymëzoi kjo histori. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem klikoni pëlqej dhe abonohuni në kanalin ton për histori të tjera emocionuese, të ngrohta dhe të vërteta. Mirupafshim, miq të dashur, dhe mos harroni, ndonjëherë heronjt nuk duken si heronj. Nuk kanë mantela, as superfuqi. Ndonjëherë kanë vetëm një zemër të pastër. Dhe 2 këlysh të vegjël që u duhej shpëtuar.